Gjo vlajnë. Po mos kete e vërse. E di kush është ideja mbrapa gjithë kësaj? Lulit i kanë thënë që për të qenë fitimtar duhet të ndjesh edhe njëherë shijen e fitores, si ndihesh kur fiton, e kupton? Pa kush i tha mora ma. Po jo, ashtu është, po e besoj mendja që e fitimtar ndoshta. Edhe ja tha Erman Mamaqi. Kush? Erman Mamaqi mo. Po po ka vardur te ai kursi Erman Mamaqi të bën njerëj. Po po. Ky vajti te kursi Ermali dhe Ermali i tha tekstualisht i tha, shiko. Për të qenë fitimtar duhet të tërheqësh fitoren, edhe duhet të mbash më një herë që ke fituar në jetë, kupton? Po, që ta ndihesh atë si ndjenjë. Ta ndihesh si ndihesh, po. Të tërheqësh fitoren. Mira ka. Problemi jo Ermali po nisë. Problemi është që Luli në jetë ka vetëm një fitore. Një fitore në klasë të 8. Jo, ama bukur se fitoi dhe me këtë ai me Ramën, po. Bashkin. U bë kryetar bashkie. Atë ja la vetë di Rama se do bëj kryeministër. E ke parasysh plaku kur blen telefon të ri thot na los me këtë të vjetrin? Ah, nuk quhet fitore. Nuk po çfitore është ajo, ta lëm vet. Mjaç po quhet po atë një fitore kur e ka? Një fitore ka në klasë të 8 me forcat e tij, fitoi me gocat e lagjes në topa djegsi.